kryesi u marrë vendimi me shumicën e vota, dhe ju dini që i vetmi përfaqësuesi i opozitës i cili ka të drejtë të votës brenda kryesisë jam unë, prandaj u vendos që seanca të mbahet pranë orës 10. Gjithashtu ju ndërkohë ishte një propozim nga kryetarët e grupeve parlamentare të PDK-s dhe LDK-s, të cilin së pari e dha si propozim Ismet Beqiri dhe pastaj mbështeti Adem Grabovci për mbajtje një seance solemne me rastin e 8 vjetorit të pavarësisë, pra që të mbahet nesër. Ky propozim përveç që ishte jo serioz, sepse nuk mund të propozohet mbajtja një seance sot për nesër, sepse një seancë solim në parashedhe ftesën e miqve, përfaqësuesve e tjerë e tjerë, e cila është ju serioze që vëtë një ditë për pa, po përveç kësaj u dukë që është më shumë si një propozim për një seancë të inatit dhe provokim, me që tashme opozita ka paralajmëruar për nesër një protest gjithë popullore në mbështetje të Republikës për shtetë me sovranitet dhe natyrisht kundër këtyre dy marrëveshjeve të cilat. Prandaj, kryesia në këtë rast, me dëgjueshmëri e bindet plot karshi qeverisë, ftoi prap një seancë, për të cilën unë ju kërkova që të mos vazhdojë sepse nuk kemi ndryshu asgjë nga rrethana që kemi pas, nuk kemi ndonjë progres në këtë fazë dhe nuk do duhet të ftoj seanca, me që po insistoj në dhirën një seancë e të radhës të pretendojmë normalitetin, ne do të vazhdojmë të kërkojmë prap një seancë që të mos mbahet seanca dhe shumë do të zhvillohet. Ne do të kundërshtojmë, do të pengojmë. Ne nuk kemi ftuar protest për të skaluar, ne kemi ftuar qytetarët për të protestuar. Ata që kanë agjendë, programe, plan operativ për ta eskaluar, kjo mbetet përgjegjësi e tyre. Interpretoni pas se pentru të shihen në shpallje të bukur, a shpallje e bukur ndoshta ka zgjedhje të cilës në ide tashmë që ju po të liçeni nga qeveria. Është realiteti i këtij vendi. Seanca është thirrë për ditën e premte, në ora 10, dhe kjo është e gjitha, më rëndësi është që kryesia kuvendit sot ka miratuar grupet e miqësisë mes parlamentit Kosovës dhe parlamenteve të tjera, të rajonit, të Evropës, Afrikës, Azisë, Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe kështu me radhë. Pa vepru në drejtim të tensionimit të situatës si kryesi, por duke kërkuar që të kthehemi të gjithë detyrave tona që na i ka ngarku elektorati dhe për cilat paguat. Ne antarë të kryesis kanë qëndruar në mledhje për të vazhduar mledhje, respektivisht për të miratuar organigramin e grupeve të miqësis, respektivisht për të miratuar kryetarët dhe nën kryetarët e grupeve të miqësisë të cilët do të punojnë bashkë me administratën për komunikim të diplomacisë parlamentare të Parlamentit Kosovës me votën. Do të nuk ka lëvizje në drejtim të relaksimit të raportit? Raportet ne i kemi miqësore, raportet politike janë krejt tjera dhe përputhje me raportet miqësore që unë konsideroj që i kam edhe unë edhe të tjerë të kolegë me njëni tjetërin, do të përpiqemi në vazhdimësi që t'i zbusim edhe raportet politike.